Qeveria shqiptare në mbledhjen e saj të së premtes 4 tetore emëroi 23 zëvendës ministra të rinj, të cilët në pjesën ndërmuese i përkasin Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa janë përfshirë edhe disa prej aleatëve të tjerë të koalicionit të majtë. Në disa ministri janë emëruar nga 2 zëvendës ministra, ndërkohë që në 4 ministri, natë të mbrojtjes, transportit, ekonomisë dhe kulturës do të ketë vetëm 1 zëvendës ministër. Ende nuk janë emëruar, të paktën sipas listës së publikuar nga qeveria, zëvendës ministrat e financave dhe të drejtësisë. Përsëri, ashtu si dhe në përbërjen e kabinetit qeveritar vjet re një pranie lartë e grave, 8 të tilla të emëruara në detyrën e zëvendës ministres. Për herë të parë në një funksion të tillë është përfshirë si zëvendës ministre e mirëqenies sociale dhe rinisë një përfaqësuese e grupeve të personave me aftësi të kufizuara, Bardhylka Kospiri, e cila njihet për aktivitetin e saj në mbrojtje të drejtave të kësaj kategorie. Zonja Elona Gjebrea emërohet zëvendës ministre i punëve të brendshme, Ilirian Mustafaraj po në të njëjtin dikaster. Nora Malaj dhe Arbian Masniku, zëvendës ministrat e arsimit dhe sportit, Milva Ekonomi dhe Klodian Riepaj, zëvendës ministrat e shëndetësisë, Dorian Duçka, zëvendës ministri i energjisë dhe industrisë, po ashtu dhe Ilir Betja, Zoja Bardhylka Kospiri dhe Gentiana Sula, zëvendës ministre të mirëqenies sociale dhe rinisë, Jani Babi dhe Alban Rusi, zëvendës ministrat të bujqësisë, zhvillimit rural dhe administrimit të ujrave, Ylli Manjani, zëvendës ministri i transporteve dhe infrastrukturës, Dritan Hila, zëvendës ministri i mbrojtjes, Sokol Dervisha dhe Alqi Puli, zëvendës ministrat punëve të jashtme, zonja Brunilda Paskali, zëvendës ministre e zhvillimit ekonomik, tregtisë dhe sipërmarrjes, Malin Lazimi dhe Gentiani Lezi, zëvendës ministrat integrimit evropian, Zef Çuni, zëvendës ministri kulture, Gjon Radovani, zëvendës ministri i zhvillimit urban dhe turizmit, Oljana Prifti dhe Diana Beko, zëvendës ministrat mjedisit. Gjithashtu qeveria emëroi dhe prefektët të rinj në të gjithë qarqit e vendit me përjashtim të qarkut të Vlorës. Sadi Vorpsi zëvendëson Aljona Mancakun në detyrën e prefektit të Tiranës. Roland Xhelilaj zëvendëson Genc Jukën në qarkun e Durrësit. Ndërkohë, në qarkun e Fierit Xhevit Busha i zëvendëson Shkëlqim Muratit. Ram Hoxhaj zëvendëson Elez Maçin në qarkun e Kuksit. Arben Kamami zëvendëson Shefqet Delialisin në qarkun e Elbasanit. Selfo Kaplani zëvendëson Bujar Hoxhaj në qarkun e Beratit. Melaim Damzi zëvendëson Gëzim Sharku në qarkun e Dibrës. Zamira Rami zëvendëson Mimoza Çomo në qarkun e Gjirokastrës. Paulin Radovani në qarkun e Shkodrës zëvendëson Voltana Ademin. Ndërkohë, qeveria ka vendosur të lirojë nga detyra zonjën Lealba Pelinku si kryetare e Komisionit të Prokurimit Publik, por që vijon mandatin e anëtarit të këtij komisioni dhe të emërojë në krye të këtij komisioni zotin Denar Biba. Edhe Avenir Peka është liruar nga detyra e drejtorit të përgjithshëm të agjencisë së kthimit dhe kompensimit të pronave.